Nëse për mbi popullimin në burgje, Ministria e Drejtësisë vë theksin tek programet e dënimeve alternative, por dhe politikat e ndryshme penale. Ambasadori britanik në vendin ton, Nicholas Cannon, ka një tjetër zgjedhje. Sipas tij, mbi popullimi mund të ulet dhe me masa konkrete. Ai propozon që vjedhësit e energjisë elektrike, por edhe ata që bëjnë lidhje të paligjshme, të mos mbahen në burg. Në Shqipëri është padyshim vjedhja e energjisë elektrike. Në të tjera raste, dënimi me burgim duhet të jetë një sanksion i përdorur moral. Këto individë të cilët përgosin për vepra më pak rëndësi, mund të ndodhë që të pësojnë në nivel më të lartë kriminalizimi. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani tha se politika penale duhet të jetë në interes të ligjit, por dhe qytetarve e kryesisht të miturve. Si Ministri i Drejtësisë kam në mend që së bashku me përvojën e përgjithshëm, theksoj këtë sepse shumë është instrument shumë i rëndësishëm në hartimin e politikës penale, të ndërtojmë një politikë penale strikt të bazuar në interes të ligjit. Dhe jo në interesat të çastit. Sepse interesat të çastit na kanë çuar në atë ekstremitetin tjetër, që e kam thënë më parë, por që është realitet, që ndërhym të kodi penal si pas interesit çastit, dhe sot kemi dënim ekstremal për arëmbajtje pa leje, madje për arëmbajtje pa leje dënohesh më shumë se sa për terrorizm. Manjani nënvizoi se rol të rëndësishëm në uljen e mbipopullimit luan dhe shërbimi i provës. Sipas Ministrit të Drejtësisë, edhe pse kjo mbetet në dorë të gjyqtarëve, nga 100 byzylyk elektronik vetëm 20 janë përdorur. Nga të dhënat e fundit në burgjet shqiptare, rezultoi 1300 persona mbi kapacitetin e lejuar.